الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فالندريمت لفدريمت أدريمت حمدي شوفت وتم بر الله عز وجل درسا صلوات السلامة بر زمر تاي درغم شبلتيرستون محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allah na bën prej tyre. Amin. Vëllezër të dashur besimtar, tema të cilën fillimisht do ta përkujtoja veten time, pastaj inshallah do të përkujtoj edhe juve, ka të bëjë me një temë shumë të rëndësishme, një temë aktuale, një temë që ne sot duhet edhe më fuqishëm të marim vullnet, të marim hapa që ne ta praktikojmë në jetën tonë praktike. E ajo tem titulohet Mbahuni për litarin e Allahut të gjithë e mos u përçani. Vëllezër të dashur, Allahu Gjellëshanuhu në disa ajete kuranore në flet në këshilon me këto këshila. A e thot kështu, Bismillahirrahmanirrahim, Ja ejuha alladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitabe yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Thot, o ju të cilët keni besuar, nëse ju besoni, nëse ju i dëgjoni një grup nga ata të cilët u është dhënë libri, pra nga të krishterët dhe të jahudët, nëse ju besoni, i dëgjoni, i pasoni këshillat e tyre, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, ata do t'ju kthejnë juve në mos besimtar pasi që ju ishit të udhëzuar. Wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah. E si ka mundësi që ju të delni nga dini islam, ndërsa juve ju lexohen ajetet e Allahut Gjellëshanuhu, ju lexohet Kur'ani, wa fikum rasuluh, dhe në mesin tuaj e keni të dërguarin Allahut Muhammedin alayhis salam, wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, e kush prej jush kapet, mbahet për Allahun Gjellëshanuhu, ai është në rrugën e drejtë dhe i udhëzuar në rrugën e drejtë. Vazhdon Allahu dhe thot: Ja ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju të cilët keni besuar, keni frikë respekt Allahun xhallashanuhu, jini të përkushtuar hakikat në dinin e Allahu xhallashanuhu dhe asesi mos i dorëzoni shpirtin tuaj Allahut përveç se të nënshtruar në urdhrat e Allahu Gjellëshanu, të nënshtruar në atë çfarë Allahu ju urdhron dhe ju ndalon, dhe t'ja dorëzoni Allahut shpirtin asesi ndryshe përveç se si musliman. Vazhdon Allahu thot: Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, wa'tasimu bihablillahi wala tafarraku, dhe kapuni për litarin e Allahu xhallashanuhu dhe mos u përçani. Wadhkuru ni'matallahi aleikum, dhe përkujtoni nimetet, mirësitë të Allahu xhallashanuhu ndaj jush. Idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum, kur ju ishit të armiqësuar në mes veti, ku ju ishit të përçar në mes veti, Allahu zbriti nga ai mirësin e ti dhe u bashkoj, u bëri vlezër dhe të duheni në mes veti. Felefe bejne kulubikum, dhe u alidhi zemrat me dashuri dhe respekt në mes veti. Fe esbahtum bi ni'metihi ikhwana, kështu që ju kur praktikua dinin islam dhe me fen islame, ju u bët me mirësin Allahut vlezër në mesjush. Wa kuntum ala shefa hufretin minen nar, dhe ju ishit bus
greminës të zhdukeni dhe të kaloni për gjithmonë, mos jeni as pak të rëndësishëm dhe të jeni nga ata të cilët do të gjuhen në zjarë. Fen ka dhe kum min ha, e kush ju nëzori juve nga kjo situatë dhe kjo gjengje, përveç se Allahu Gjelleshanuhu. Këdhalike ju bejinullahu lekum ajatihi leallekum tehtedun. Kështu Allahu asqaron juve argumentet e tija në med vetmin qëllim që ju të merë njëmsim dhe të udhëzoheni dhe të drejtoheni. Waltakum minkum ummetun jed'une ila l'khajri wa ja'murune bil ma'rufi wa janhaun anil munker. Dhe le të jetë prej jush një grup besimtarësh të cilët urdhërojnë për mirësi, urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Wa ulaike humul muflihun, dhe ai grup do të jenë nga të shpëtuarit. Vëllezër të dashur, këto ajete të cilat unë i lexova dhe i përktheva shkurtimisht janë vërtet ajete të cilat kuptimin e kanë shumë të madh. Janë ajete të cilat janë shumë të dobishme, sepse këto ajete u atërheqin vërejtjen muslimanve, i mësojnë muslimanët se si ata të kenë kujdes nga shkatrimi. Këto ajete i mësojnë muslimanët se çfar duhet bërë që ata të jenë shoqëri e fuqishme dhe çfar duhet bërë që ata mos të bijen në kurthet e dushmanve dhe armiqve të tyre. Nuk ka mundësi që islami dhe muslimanët, o vëllezër, të jenë të rehatshëm, nuk ka mundësi të jenë të qetë, përveç se duke i dëgjuar këshillat e Allahut dhe duke u larguar dhe duke i refuzuar këshillat e armiqve të islamit. E si ka mundësi të shpresojmë mirësi, si ka mundësi të na mësoj neve dikush i cili ai na urren neve. Nuk mund të jetë më i afër tek unë me këshill një i cili e urren islamin dhe muslimanët e do të më mësoj mua për të mirë dhe do të mësoj për të mirën e islamit. Mirë po, ai i cili në mëson se si islami dhe shoqëria islame të jetë e fuqishme, si ajo të jetë përparimtare, janë vetëm këshillat e Allahu Gjelleshanuhu dhe praktikimi i sunetit të pejgamberit alayhis salam. Ajo e cila e mbron islamin dhe muslimanët, u siguron zhvillim e përparim, është vetëm rruga të cilën ne ka vizatuar Allahu Gjelleshanuhu, e ka praktikuar Muhammedi a.s. Kjo është e vetëmja rrugë dhe ne duhet të kapemi për kësaj rrugë. E në këto ajete, vëlezër të dashur, Allahu Gjelleshanuhu i urdhron muslimanët me disa urdhra. Në këto ajete i urdhron besimtarët dhe i këshillon me disa këshilla, që nëse ne, o vëlezër, u avëjmë veshin mirë këtire këshillave, vërtet ne do të jemi një shoqëri e fuqishme islame, vërtet ne do të jemi një shoqëri përparimtare dhe i tër zhvillimi, e tër siguria, e tër krenaria, varet sa ne i praktikojmë këto ajete kuranore. Nga ato ajete të cilat i thash dhe u lexuan, ne mund të nxjerrim të spjegojmë më detalisht këshillat e cilat Allahu na këshillon neve që ne ti kemi pjesë praktike që të stonë. Si këshill e parë, ne e pam nga ajeti kuranor, ku Allahu Gjelleshanuhu na urdhëron, shif, na urdhëron që ne të jemi të përkushtuar në dinin islam, që ne me sinqeritet o vlezër, të zbatojmë urdhrat e Allahu Gjelleshanuhu dhe për hir të Allahu dhe me sinqeritet të ndalojmë veten ton nga ndalesat e Allahut Gjelleshanuhu. Po ashtu, ne
Ta përkujtojm Allahun e mos ta harojm atë. Po ashtu, ta falenderojm Allahun e mos ti mohojm mirësitë e Allahut xhelleshanuhu. Ti përmbahemi dinit dhe fesë Allahu xhelleshanuhu dhe mos të vdesim për vetë se ne të jemi musliman. Nëse ne jemi të përkushtuar në dinin islam, izbatojmë urdhrat e Allahut, ndalojmë nga ndalesat e Allahut, vazhdojmë kështu të punojmë gjatë të rjetës tonë, kemi garancën e Allahut që ne do të jemi shoqëri e fuqishme, do të jemi shoqëri përparimtare, e nëse ne nuk thehemi të dëgjojmë këtë këshill, atëherë do të jemi si që jemi sot, që në ka hum krenaria, në ka hum përparimi, në ka hum zhvillimi, derisa jemi duke edhe u coptuar edhe më shumë, edhe duke u shkatruar edhe më shumë. Allahu Gjeleshanu thot, wa wasa biha Ibrahimu benihi wa Jakub, kështu që Ibrahimi i këshillon të bit e ti, qëfar këshille, po ashtu edhe Jakubi i këshillon të bit e ti, si këshillon të ulezër, ja benije inna Allah estofa alekumu din, se Allahu a zgjodhi juve dinin e sakt islam. Pra, praktikoni, me fjalë tjera, dinin islam, praktikoni urdhrat dhe ndalesat e dinit islam. Fela te mutunne illa wa entu muslimun, dhe vazhdoni të praktikoni mësimet islame derisa ju t'ja dorëzoni shpirtin Allahut e të vdisni si musliman. E nëse ne e sigurojmë këtë për veten ton o të shtrenjtit e mi, atëherë Allahu neve do të na bëj shoqëri e fuqishme përparimtare dhe do të na jep nga mirësitë e tija. Ndërsa nga ajeti tjetër, si këshill të dytë që Zoti na këshillonte në këtë ajet kuranor, ishte që ai i urdhroi të mbahen për litarin e Allahu xhelleshanuhu të gjithë e mos të përçahen. Kjo është këshilla e ditë që na këshillon Allahu xhelleshanuhu. E nëse ne o vëllezër falim njëri tjetrin, nëse ne jemi zemërgjër në ndaj njëri tjetrit, nëse ne respektojmë njëri tjetrin, nëse ne funksionojmë si një trup të përbashkët e nuk përçahemi, atëherë ne do të jemi shoqëri e fuqishme dhe do të jemi krenar. Për atë, Allahu xhelleshanuhu na këshillon dhe thot, dhe kapuni, mbahuni fort për litarin e Allahut xhelleshanu, ndërsa litari Allahut këtu e ka qëllimin për Kur'anin famëlart, pra të kapemi dhe të funksionojmë në jetën tonë me mësimet e Kur'anit e jo të përçahemi. Për atë, Allahu xhelleshanu thot që nëse ju kapeni, pra nga kuptimi ajeteve kuranore, nëse ju kapeni për litarin e Allahut, nëse ju mbaheni për librin e Allahut që të gjithë, atëherë ju nuk ka shans që dikush t'ju përçaj, nuk ka shans që dikush t'ua humb krenarin dhe ju do të jeni gjithnjë të parët edhe në dynja edhe në ahiret. Po nëse ne o vëllezër nuk kapemi për litarin e Allahut, nuk mbahemi për litarin e Allahut e përçahemi ne në mes veti, atëherë ne do të humbim forcën dhe do të humbim gjithçka të mirë dhe do të humbim sigurin, do të humbim paqen, do të humbim krenarin dhe do të humbim çdo vlerë. Ndërsa nëse ne kapemi siç thot Allahu për litarin e Allahut e nuk përçahemi, po ai të jetë gjikuesi i jon dhe për gjithçka çfarë ne kemi të kthehemi në librin e Allahu xhelleshanu, atëherë kemi garancën e Allahut që ne gjithnjë do të jemi në përparim, në zhvillim dhe të fuqishëm, sepse Kur'ani është libër i Zotit në të cilin Allahu ka shpjeguar çdo gjë e cila është e nevojshme dhe është e dobishme, nuk ka lënë mangët në këtë libër asgjë, përveç se gjithçka ka plotësuar Allahu, çdo nevojë
të çdo aspekti dhe pori dhe çështjet më të imta të jetës tonë ne e kemi të shpjeguar në Kur'anin famëlart. E le të kapemi për librin e Allahut, le të mbahemi për librin e Allahut e mos të përçohemi. Kjo është këshilla e Allahut, sepse Allahu thot në një ajet tjetër kuranor: "La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi." Në Kur'an nuk ka shans të vi asgjë nga gënjeshtra, nga lajme dhe informacionet dhe këshillat e pasakta, po në të keni gjithçka të sakt nga Allahu dhe të duhur dhe të nevojshme për çdo çështje të jetës tuaj. Wala min khalfihi, në të Kur'anin nuk ka shans të ketë gënjeshtër dhe të vi tek ai as nga përpara dhe as nga pas. Tenzilu min hakimin hamid, vërtet ai komplet është i zbritur nga Allahu i lartëmadhërishëm, hakim i urt. Pra në të në Kur'an gjithçka keni me urtësi, gjithçka keni të dobishme dhe me urtësin maksimale dhe të dobishme dhe të nevojshme për ju. Hamid dhe i falenderuar, pra ka zbritur nga Allahu i cili i vetmi meriton falenderim për këto mirësi të cilat ai i plotson ndaj jush. Çështja e tretë, o vëllezër, të cilën e urdhron Allahu xhelleshanuhu në ato ajete të cilat un i lexova, të cilat janë bazë për zhvillimin dhe për parimin dhe për të qenurit nesh si shoqëri e fuqishme, është që ne t'i kujtojmë mirësitë Allahu xhelleshanuhu që i bëri vëllezër që duhen, pasi që ishin armiq që urrehen. O vëllezër, ne e dim se kur erdhi Kur'ani tek ata njerëz që erdhi ishin njerëz të cilët ishin të përçar, njerëz të cilët nuk njihnin asgjë përveç se luftës, ishin njerëz që për pak e për shumë i ngritnin shpata dhe luftonin njëri tjetrin dhe ishin armiq dhe urreheshin njëri tjetrin maksimalisht. Por erdhi Islami, veç këtë thot Allahu kujtonja, se ki kur ne kur dhe ta kujtojmë këtë mirësi të Allahut, pasi që ishin armiq të përbetuar, u reheshin në mes veti, me Islam, që ki Islam, që ki Kur'an, i bëri që ata të jetojnë si vëllezër dhe i bëri që ata të duhen në mes veti, ai Kur'an ende e ka forcën e njëjtë, po ne duhet që të marim të punojmë me Kur'an dhe ne do të bashkohemi, ne do të jetojmë njëri me tjetrin, ne do të jemi të bashkuar si një trup dhe atëherë do të Allahu do të na bëj më këmbës, Allahu do të na siguroj mirësi në këtë botë dhe po ashtu në botën tjetër. Se kujtonja ju nga njerëz të armiqësuar, kujtonja nga njerëz që urreheshin, bëri njerëz ideal që jetuan si vëllezër dhe krijoi me këtë Kur'an në mes tyre dashuri që ende sot e kësaj dite nuk e ka asnjë popull, siç ishte dashuria dhe të jetuarit si vëllezër e sahabëve dhe atyre që pasuan pas tyre. E nëse ne, o vëllezër, vërtet dëshirojmë që të kemi të fuqishëm, që të jemi përparimtar, ne duhet që të duhemi në mes veti, ne duhet të funksionojmë bashkarisht e asesi të përçohemi. Kështu na thot dhe na mëson Allahu i lartëmadhërishëm. Po ashtu vëllezër, këshilla e katërt të cilën Allahu xhelleshanuhu na e spjegonte dhe na obligonte dhe detyronte që ne të jemi, është që ne të jemi dhe të bëjmë një grup nga besimtarët, të cilët do të ftojnë në mirësi, do të urdhërojnë në të mirë dhe do të ndalojnë nga e keqja. E ky grup është grupi i shpëtuar nga Allahu xhelleshanu dhe ky grup që do të urdhërojnë për të mirë dhe do të ndalojnë nga e keqja, do të jetë grupi më i dalluar në dashurinë e Allahut xhelleshanuhu. E me zbatimin e këtyre urdhrave, o të dashurit e mi, pa dyshim që shoqëria islame do të forcohet maksimalisht
dhe nuk ka mundësi që nëse ne izbatojmë këto këshilla cilat na këshillon Allahu në këtë ajet kuranor, nuk ka mundësi që asnjëri prej armiqve të islamit të depërtoj tek ne, të na përçaj dhe të humb forcën ton e të merë krenarin ton. Vëllezër të dashur, arsyeja e zbritjes së këtyre ajeteve kuranore që i përmbante këto katër këshilla ishte se një dit Shas ibn Kajsi, një jahudi, Shas ibn Kajsi, një jahudi kalonte rreth një grupi të sahabëve që ishin nga ensarët, që ishin nga Medinasit, dhe aty në atë grupën e sahabëve o vëllezër ishin pjestar të të dy fiseve më të mdhaja të Medines, ishin sahabe nga ensarët, pra nga fisi Eus dhe fisi Khazreq, dy fise më të mdhaja që u dheqnin me qytetin e Medines para ardhjes e Muhammedit a.s. Dhe Shas i Ibn Kajs kur kaloi rreth tyre dhe kur e pa se si pjestar të dy kabileve, të dy fiseve, të cilat ata gjithë një kanë luftuar në mes veti dhe i kanë shfrytzuar jahudit duke shtirë fitne, duke i përçar ata mes veti dhe këto kanë përfituar nga përçarja e tyre. Dhe kur e panë se islami i bashkoj këto dy fise dhe kur i pa Shas ibn Kajsi se këto janë të jetën si vëllezër, të dashuruar njëri me tjetrin, të respektueshëm njëri me tjetrin, atë e kapi mlefi, e kapi gjelozia dhe me vete tha se si ka mundësi dy fise që gjatë gjithë jetës së tyre të jenë armiqe të njëra tjetërës, erdhi islami dhe i bëri miqe më të mdhaja të njëra tjetërës. Çfarë bëri Shas ibn Kajsi? Kaloi dhe në aty e pa dhe e thiri dhe e mori një jahudi djalë të ri dhe i tha që do të shkosh do të ulesh në grupin e atyre sahabëve nga ensaret, pra tek Eusi, tek pjestar të fisit Eus dhe Khazreq, dhe ti aty do t'i kujtojsh ata për ditën e Bi'ath. Çfar është dita e Bi'athit? Ajo dito vlezër është dita që kanë luftuar Eusi edhe Khazreqi. Sa ti do t'i thirish në atë dit, do t'u akujtosh atë dit dhe largohu anësh. Dhe vërdet shkoj ki djalosh i ri, si ishin duke ndenjur dhe duke u knaqur njëri me tjetrin, u akujtoj ditën e luftimit dhe vrasjes dhe maltretimit të njërit fis me tjetrin. Ati ju erdhëm për kujtime se si ata vriteshi njëri me tjetrin, ju erdhëm për kujtime që kishtë ati pjestar që ki rrin me të, a aj ndo njëri ishte vrasës i ndo njëri të afërm të ti, dhe aty ata duke e zhvilluar debatin, duke u nxehur gjakrat, filloi debatit të nxehet, filluan zënkat, sa që morën shpatat edhe një herë të luftojnë me njëri tjetrin nga provokimet të cilat u bën aty në mes Eusit edhe Khazreqit. Një sahabi e pa se ku ka eskaluar situata ndaj dy fiseve që islami i bashkoj, kur e pan se ka eskaluar situata, shkoj e lajmëroj pejgamberin sallallahu aleyhi wasallem, dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem me njëher me hof doli tek këta dy fise, shkoj tek ata dhe ju drejtua me këto fjalë. Shifni, ju lutem vëllezër, ju tha: ja ma'shar al muslimin, o ju musliman, o ju besimtar, e bi da'wa al jahiliye tad'un wa ana bayna adhhurikum,
A ke jeni përçar o musliman, a keni ngritur shpatat ndaj njëri tjetrit, dhe baza e ngritjes së shpatës dhe kësaj përçarje është çështje e xahiljetit, është çështje e ignorancës. A ende unë jam gjallë në mesin tuaj dhe ju keni filluar të përçaheni, keni filluar të përçaheni në bazë të ignorancës, çështje të cilën e zhduki islami ignorancën. Bade ne kremekum mullahu bil islam, si ka mundësi që ende të përçaheni, të veproni me ignorancë, pasi që Allahu Gjelleshanuhu ju nderoj, ju respektoj juve me islam dhe ju bashkoj, ju bëri vlezër të dashur njeri për tjetrin me islam. Wa qata'a bihi ankum emrul jahiliye, a nuk erdhi islami dhe përfundoj gjithë shka qka ishte ignorant dhe nga koha ignorancës. Wa ellefe bejnekum, dhe i bashkoj zemra dhe i shtoj dashurin në mesjush. Feturgjiune ila ma kuntum alejhi kufara, dhe dëshironi prap të ktheheni, si kurse ishit më pari jo besimtar dhe të vazhdoni me përçarje dhe vrasje. Allah, Allah, u lutë për jambesam, Allah, Allah, ti drejtoje këtë qështje. Dhe atëherë këto vlezër e kuptuan se kjo ishte një cytje e shejtanit, ishte një qështje e ignorancës, kërkuan falje nga Allahu, përqafuan njëri tjetrin, shtrënguan njëri tjetrit, falen njëri tjetrin dhe kështu vazhduan të jetojnë si vlezër së bashku me Muhammedin a.s. dhe kështu vazhduan të pasojnë Allahun Gjelleshanuhu dhe Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Vlezër të dashur, ti friksohemi Allahu Gjelleshanuhu e mos të mendojmë se ka vdek Shas ibn Kajsi. Shas ibn Kajsi që e shkaktoj këtë zëng nuk ka vdek, po Shas ibn Kajsi ende ka lën pasardhës të tjerë, bile më të këqij dhe më të rrezikshëm që sot funksionojnë në mesin e besimtarve. Sot shumë kemi si Shas ibn Kajsi që shtin fitne, që shtin përçarje në mesin e besimtarve dhe me fitne dhe përçarjet e tyre, dhe duke ne u larguar nga këshillat e Kur'anit, ne sot përçahemi, ne sot humbim, madje shkojmë edhe drejt zhdukjes, duke i kënaqur personat si Shas ibn Kajsi dhe personat armiq të përbetuar kundër islamit dhe muslimanve. Është turp o vlezër, dhe ne lexojmë tër ditën Kur'anin, tër ditën lexojmë këto ajete kuranore dhe ende nuk marrim mësim dhe ende vazhdojmë të përçahemi, të dëgjojmë armiqt ton, t'i pasojmë ata dhe ne të bëhemi pikë e pesë në mes veti. Me qëfar fitire do të takojmë Allahun e lartë madhërishëm, pasi që ai shumë qartë nga ka bërë rëndësin e të qenurit bashk dhe rëndësin e të kapurit dhe të mbajturit për Kur'anin dhe librin Allahut Gjelleshanu. Ne sot o vlezër, jemi dushman edhe më të mëdhej të vetëve tona, nga dituria e pakët, nga keçkuptimi i teksteve kuranore dhe teksteve fetare. I keçkuptojmë, nuk i njohim, po ashtu nga interpretimi i një anshëm, dhe nuk shohim se ai tekst ka disa interpretime. Ne arim që nga keçkuptimi, nga padituria, nga keq interpretimi i këtyre teksteve të fes, për fe dhe në emër të fes, ne përçahemi sot. Dhe me këtë ne i bëjmë hizmet edhe më të madh dushmanve të islami dhe muslimanve. O vlezër, turpi botës, sot muslimant
përqohen për praktikimin e një suneti. Paramendoni, një çështje në Islam është sunet, që sunet është vepër e preferuar. Dhe fillimi i zënkës tonë është për një vepër sunet, është sunet, s'është sunet, kështu është sunet, kështu nuk është sunet. Çfarë ndodh? Fillimi sunet, ne zihemi, përçohemi, çfarë bina në haram dhe haram të madh, që përçarja është më e keqe te Zoti se vrasja, zanafilla një sunet, kemi bërë harame, jemi përçar, kemi ushqyer përçarjen dhe sot nuk shohim njëri tjetrin, nuk përshëndetemi me njëri tjetrin, njërin të majt, njërin të djatë, ndrojmë rrugët kur takohemi. Kjo është haram, haram, haram për muslimanin. Për muslimanin është farz që ata të jenë të bashkuar për librin e Allahut, të falin njëri tjetrin dhe të jenë tolerant një njëri tjetrit. Lusim Allahun e lartëmadhërishëm me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti atë larta të i bashkoj muslimanet në librin e ti dhe të jenë forcë, të jenë shoqëri e fuqishme, shoqëri tolerante, ashtu siç Allahu është i kënaqur me një shoqëri islame. Amin. E kullu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwat-tawwabur rahim wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha.